Është mirë të martohesh prej 20 deri në 30, mirë është. Okej. Po për martesë, njerëza do të punue. Që po tash një djalë i ri, një çikë e re, po besoj që janë të fortë. Po të fortë dhe, po për të fortë të më une. Për të fortë. Tu se nuk e pyetja sot do me zgjat, se ti tha deri sa të punojsh. Përshëndetje. Përshëndetje. I nderuam si je, a je mirë? Elhamdulillah, prej Zotit mirë. Më vjen mirë, jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Nga Struga jam, fshati Dollogosht. Në rregull. Pse je sot në Ferizaj? Kom ardhë për qejf, kështu vetëm... Vjen çdo vikend në Ferizaj? Po, vallahi, gati çdo javë. A po më tregon qysh po kalon kur po vjen këtu? Mirë, shumë mirë. Ndihem si si në shpinë time. Si në shpinë tone. A po. vjen vetëm në Ferizaj apo edhe në qytete tjera të Kosovës? Edhe në qytete tjera, po ma tepër në Ferizaj. Ferizaj. Po. Çka e bën të veçantë Ferizajn? Sipas teje? S'di çka me të thënë, më pëlqen shumë këtu. Pëlqen shumë, në po. rregull. I nderuam, pyetja që kam unë për sot është cila është mosha ideale për martesë? Oh, për martesë. Ideale është mirë të martohesh prej 20 deri në 30, mirë është. Okej. Po për martesë, njerëza do të punue. Që po tash një djalë i ri, një çikë e re, po besoj që janë të fortë. Po të fortë dhe, po për të fortë të më une. Për të fortë. Tu se nuk e pyetja sot do me zgjat, se ti tha deri sa të punojsh. Po derisa të punon... Vjen deri në moshën 65 vjeçare po, me po, po, penzi, a e ki për këtë? Po, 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 atëherë ala ma, ma, ma mirë, ala ma mirë atëherë. Mosha ideale ose vitet më të mira të martesës, kur janë? Ma të mira tash, në varet kush si, si e ka, ma të mirat janë, ma të mirat janë prej 20 deri në 25. Atëherë ti e ke shiju martesën? Po, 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 atëherë është ma e mira. Po sot? Po, sot. Si është martesa sot? Si e sheh? Po, sot mirë është, po. Mirë është. Mirë është, ala i ri jam. Nuk jam. Ala i ri. Okej, në rregull. A ki një mesazh për çiftet e reja? Mesazh kam, po edhe, edhe s'kam, se tash o bë një problem i madh, e, tash martohen, brenda javës shkarkohen, ndahen, bëhen, s'di që me thonë. S'di, është rrezik tash. Po, pse po ndahen? S'di more. Çka pi çon deri aty? Ki pushte internet, interneti. Interneti? O, interneti i ka prish këtë dynjanë. Lakmia tek tjetri, tjetra? Edhe ato, edhe ato janë. Në rregull, i nderuam. Edhe ato. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që Faleminderit edhe për ju. Gjitha të mirat, respekt. Kalofshi mirë. Gjithashtu.